Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka qenë sot në Durrës, ku ka zgjedhur të prezantojë programin e forcës politike që ai drejton për gratë shqiptare. Të pranishme gjatë prezantimit të këtij programi kanë qenë edhe kandidatët për deputete që do të garojnë në siglën e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Me qendër programit tonë qëndron fuqizimi i gruas shqiptare. Dhe kjo do thotë fuqizim në të gjitha aspektet, duke filluar nga arsimi, ku ne do të bëjmë të mundur që asnjë vajzë shqiptare që dëshiron të studiojë, të kualifikohet, të mos i mohohet kjo mundësi për shkak të pamundësive ekonomike të familjes së saj. Duke vijuar me punësimin, ku do të ndjekim politika të diskriminimit pozitiv, me qëllim që sektori privat, por sektori publik në veçanti, të garantojnë barazinë e përfaqësimit midis grave dhe burrave. Dhe në sektorin e përfaqësimit të vendimarrjes, ku siç e thash, do të bëjmë të mundur që në veçanti në vendimarrje të tilla si vendimarrje politike apo vendimarrje në trupat kolegjiale të interesit publik që kanë ndërtesë rregullatore, nivel qendror dhe lokal, gruaja shqiptare të marrë rolin që i takon. Unë e di fare mirë se sfidat e mëdha që takon me cilat përballet sot Shqipëria bien dy fish më rënd mbi shpatullat e grave shqiptare. Dhe se problemi është dy fish jo thjesht dhe vetëm prej një mentaliteti që duhet të kaluar dhe që duhet modernizuar dhe europianizuar tonin të burrave shqiptar, po dhe për shkak të modeleve shkatërrimtare që ka sjell kjo qeveri dhe ky kryeminist këto 8 vite, ku jo vetëm nuk ka promovuar në mënyrë të vërtetë dhe domethënë se gratë dhe ekspertizën e tyre, po përkundrazi ka promovuar modelet më të këqija, ato trafikantëve të grave dhe vajzave shqiptare. Ato organizuar, ato të keq përdorimit të imazhit, ato të keq përdorimit të imazhit të gruas, dhe të dhunës verbale dhe fizike të pandëshkuar ndaj tyre dhe dhunuesve që sot janë në listat e partisë së Edi Ramës, ku në fakt duhet ishin para drejtësisë dhe prapa hekurave. Megjithatë, pas errësirës vjen drita, pas 8 viteve ngjecje në vend numro dhe prapa mbetje në çdo fush, dhe pas 8 viteve asnjë progres sa i përket të drejtave grave barazisë gjinore. Me 25 prill, shqiptarët do të votojnë masivisht ndryshimin. Unë e prek këtë entuziazëm kudo dhe po ju a them nuk e prek nga si shtresë tjetër të shoqërisë më shumë se të gratë dhe të rinia.